Dikun e ja them fort burra, po din se i ka mush 30 euro naftë, Po. edhe buhet me golfter çdo rezervë. Qyre? Me, ha? Hajde njerë. Era është ka i vjen misk, misk, misk. Valla i bukur. Ha? Qysh s'është Jo i bukur, po super fenomenal. Super, a kena qelësën? Jo, thash ta bëj pak gaz para se më shku në i ka. Qyre, kur të këshysh dikun e ja them fort burra, po din se i ka mush 30 euro naftë, Po. edhe buhet me golfter çdo rezervë. A ki ti golfter? Golfter shumë Po, nga as zero, gol. zero. As gol. E, tash ky aviri, dikush ka me fitu. Dikush po fiton? Dikush ka me gëzu, i sholla Cili po thu që e marrin e gëzon? Ngjyrë të bardha, ngjyrë të zezë. Cili po thu që shkon sot? Mboret edhe gruaja vetë qysh i ka flokët. A, po kupton, do me thonë nuk mundet veç, haj qashtu. Hajde pe këshyrim shpejt edhe ngjyrë e, këto të zezën, e gëzon. Mu më pëlqen ngjyra zezë, se është ngjyrë zyrtore diqysh, apo din. Është si me shku Mu më qet edhe ma të hollë pak ngjyra zezë. Po, Qysh qysh. pa varë, kjo e gëzon kështu, pa lidhje diçka. Kështu që hajde mrena, kamerman kallzo kerrin për herë fundit para se mu dorëzu. Vetura 00 prej Kastratit, sot dhurohet vetëm njana e tjetra dhurohet pas një kohe, pas një kohe. Kështu. Tragla qysh po doket? A je me shku në finale? A ka lujt Trakla? Mirë, po Tragla? duket. Po. Tregoj Egzonit. Tragla, a ki lujt? Po, jo, unë e kom Po pyet mbrojt. Egzoni. Unë e kom mbrojt, po tregoj Egzonit që për këtë Ai ka periudhë- mbrojt, po thot. Nëse në ka të sigurt që nëse i bjen Traklës nuk mundet me morë. Po. Kevin. Ama, Kevin, tregoj Egzonit As që mua as ty. tash i kena, deri tash i kena jep diku në përgjithësi mbi 50 kere.